Pas përfundimit të zgjedhjeve lokale, obligimi qdo funksionari shtetror, ka pasur për obligim për të aplotsuar listën anketuese me të cilën bëhet e ditur pasuria e qdo funksionari shtetror. Kështu redaksia e kurir.mk ka analizuar pasurin e lemruar nga 4 liderët e 4 partive më të mdha në vend, në bastë kësaj shiet se Zoran Zaev, kryetar aktuali komunës e strumicës dhe lideri Lidje Social-Demokratit e Maqedonis, ka pasurin më të madhe nga 3 liderët tjerë, Gruevski, Ahmeti dhe Thaci, Pasuria e Zaevit arhin në 761.969 euro, ku përvshien disa vetura, tokë bujëcore, logarinë e banka dhe banesa në shkup. Pas Zaevit më i pasur është lideri bashkimit demokratik për integrim Ali Ahmeti me 407.266.000 euro. Ahmeti ka paracitur shtëpinë e ti në zaja stokën bujtësore dhe një vetur. Dytë fundit janë mendu thaci me 291.217 euro dhe krye ministri vendit Nikola Gruivski, i cili ka paracitur pasurime vlerë për 74.427 euro. Lideret në bas të listës anketuese kanë paracitur logaritë bankare, pasurim pronsore, tokën bujtësore, veturat dhe banesat.